Përshëndetje Gzona, linja për ju, na shpjegoj çfarë po ndodh aty në Suadal. Mirëmëngjesi Arben për juve dhe për shikuesit e televizionit Kanal Vjet. Jemi në lagjen Suhodol tu të Mitrovicës. Mbrapa nesh ndodhet një kanal i cili para 3 viteve është bllokuar dhe tashmë pasojat po i pësojnë banorët të cilët ndodhen në këtë pjesë dhe pas çdo shiu kjo pjesa këtu vërshohet nga ujrat e shumtë të cilët po ja dëmtojnë shtëpitë e tyre dhe lokalet e tyre ku ata tashmë banorët operojnë. Për biseduar më në detaje se pse ka ardhur deri tek bllokimi i këtij kanali dhe kanë kërkuar ndihmë nga niveli lokal, do të flasim këtu me Fatmirin. Fatmir, mëngjesi. Mëngjesi, Arben. Unë quhem Fatmir Ramadani, fshati i Suhodol. Në që një 3 vjet apo 4, në kam bënë një kanal që ka pas daljen proni dhe komunë këna bo kërkesa sa konë kryetari ma parshëm, edhe tash ankesa, kërkesa, kush nuk vjen në na këshyrë që a bojt e din kalonjë që sa das nuk i ndalin kërët. Për atë arsyun edhe jo manku se për aprishen edhe lokalet, s'mu është me shku në lokal kërkos vjen, si të shë ujin këthehen. Fatmir, në të regoz se ku gjendët kanali cili është bloku dhe pse kanë bloku kanali? Nuk të arruin përç për uzurpim. Peq aty është uzurpim, deri poshtë kanali ka qenë gjithmonë. Edhe është në katastar, po s'po dojmë me marë masa. A është në promë private kanali? Nuk është promë private, se neve na i ka marë ujqilë se tokat një piesë, edhe ujqilë kanali, po konë edhe proni gjithmonë kjo pesë, na i na ardhë, para 150 vjetë, e kanal gjithë ka egzistue. E ta shumë shilë, që një 3-4 vjetë, edhe mu nuk vjenë komunë asë së interesohet për me qilë, edhe shojnë që gjithmonë ka vërshime, si vjen një shi i vogël. Se s'ka dalje kërka uji. Për atë arsye, nëse mundesh ti me që gazetarë të supo kry telefonit, me folë me kryetarin, o me dikon, me në bukit zgjede, e din ata, se kena ankesa, regullisht, po badi hava vërshurdu për shkojnë ankesa tona. I ndëruar, se ne biseduam dje bashkë në telefon, apo? Po, me muë. Se dje me tha që me mbyrja kanalit ka ardhur si rezultat i vërshimeve të fundit. Pra tash po më thua që para 3-4 vjet është mbyll kanali, apo? Jo. Arben, kanali është mbyll që 3-4 vjet. Okay. E s'ka dalje uji kërka. Mirë, sa ka ndodhur vërshime që 3-4 vjet? Vërshime, çfarë do shiu si vjet? Regullisht, si të bjen një shi, në merë ujë, me njerë kësa dhe. Shtëpi që po rëzikohet shumë nga vërshimet, a me thekë kështu dje, cila shtëpi po rëzikohet? Po. Që kjo, restorane që i kena rrugët, krejtë kësa dhe ujë, bosë, mu është me më avyjtë ata. Një shi që ta shmeroje, për 2 orëve që e mlën ujë kësa dhe krejtë. Krejtë rrugës të që i del ujë, ka nevojnë nështë për nëre kanal të ujrave atmosferik, për nuk e di nëse ka të bëjë spesifikisht me këtë kanalin që po e përmend ju. Mirë, do të provoj të flasë me kryetarin për problemet e mungesës në kanalit ujrave atmosferik në Suhodol. Do shta do të dërgoj një ekipë, do të shojmë se çfarë po ndodhë. Faleminderit shumë, na lini pak me pamje nga Suhodol i Mitrovicës. Dhe këtë pjesën këtu ku ka dëpërtu pra uje. Kur, Gzona, se nuk e dëgjova këtë, me të rëga dhe njerë, me spiga. Po e përshkruaja vendin, për asë se qëfar na të rëgoj edhe banori, kjo pjesa këtu ku po ishini, është ujë cili ka dëpërtu vazhdimisht, dhe të këpjesa e shtëpis që ndodhët këtu tek obori shtëpis, ku vazhdimisht dëpërton uje edhe brenda në oboret e shtëpisë. Si që përshkruajt i banori, pas çdo vërshimi të vogël të shiut, kjo pjesë mbushet me ujë. Qartë e kuptova, mirë. Përshëndetje, drejtor. Përshëndetje. Jam Arben Ameti, drejt për drejt nga kanali 10, shpesoj që nuk po ju pengoj fillimisht. Jo, asnjë herë dhurna. Gratësi e veçantë, ju kem drejt për drejt. Si po shkojmë punën, drejtor? Mirë, punës në përgjësim mirë. Gëzoa, mirë, po nalëm pak, po flasim për këto vërshime që ndodhen tash pas një periude kohore.
u kuptuan shkaktarët, kuptuam ndonjë detaj që nuk është ditur, që çoj deri tek ai vërshim drejtor. Mitrovica, pejmë pasutës është përballur me tragedimet të mëdha që kanë ndodhur qytetit, por shkaqet janë natyrore. Nuk është që ka ndonjë veçanti, ndonjë kanal të veçantë, ndonjë gjë që kemi arritur të kuptojmë që mund të ketë kaluar më lehtë. Jo. Gjithçka ka qenë nga rreshtet e mëdha të shiut. Ndërkohë si ka shkuar strehimi familjeve, janë rikthyer gjitha familjet në përshtëpitë e tyre, çfarë ka ndodhur deri më tash? Komuna Mitrovicës është munduar që t'ju del në ndihmë të gjithë familjeve të prekura, duke ju ofruar strehim, ushqim, veshmbathje, higjienë, çdo gjë që ka qenë e nevojës. Dhe më aktualisht si është gjendja familjeve, gjitha janë kthyer në vendet e tyre, në shtëpitë e tyre, apo nuk ka familje të strehuara momentalisht? Tash për momentin kanë mbetur edhe familjet e fundit të cilat janë të strehuara në vendet të kontaktuara nga komuna, por pjesa tjetër, pjesa më e madhe është kthyer në shtëpitë e tyre. Mirë, më intereson si shkojnë punët tjera. Keni kontraktor për ndryshimin publik, për mbajtjen e rrugëve? Ju ka gjetur të gatshëm kjo periudhë në fakt me kompanitë? Po. Ndryshimi kompani për mbajtjen e ndryshimit publik keni, po. Po. Mirë, më vije mirë. Edhe një çështje drejtor në fakt, dhe kjo është arsyeja kryesore pse ju telefonova. Isha drejt për drejt nga Suodolli tash. Atje duket që ka qenë një prosk në të kaluarën para 3-4 vitesh, është mbyllur për shkak të punimeve. Tash banorët që po ankohen që sa ka të reshra kanë vërshime brenda oborrëve të shtëpive. Është kompetencë e përzier kjo mes infrastrukturës dhe juve, por nëse mundeni gjatë ditës ta adresoni, ta shihni se si mund, çfarë mund bëhet. Po. Lokacionin të cilin jemi duke bisedu, ne si qeverisje e re në komunën e Mitrovicës, veç jemi të informuar. Dim ku është problemi, jemi të njoftuar me ngjarjen edhe nga terreni, dhe me furnizimin e komunës dhe rrire një kontraktori për regullime e kanalizime të të bëtë edhe sanimi i këti problemi për lagjën e Suodollit. Do të hapet kanali ujrave atmosferik, apo? Po. Do të hapet kanali. Mirë, besoj që në pranverë do të mund bëtë kjo, apo? Presim që me pranverën e hershme të regullohet dhe të sanohet dhe kjo problem. Besoj kjo është për premtim konkret për banorët aty. Faleminderit shumë, drejtor, klasi e veçantë që ju pata drejt për drejt. Faleminderit, Arban.